Ata nuk duan edhe shumë prezantim. Momenti më qesharak tek roli korabit në familjen moderne. Kur kanë pa me njësë nga, me rarë kanë përshaf. Se e lesë ta, stu, hekni sta, se në bistu i bërë një stalë, shëjë që të perde. Po, ku, qëfar pyti e ronë? Pek, vetëm shpreje që në kam pak, letë shpërthej dashuria. Tani jam bi 20 vjeç. E di që keni filluar me qifteli. Ka ndodhë aksidente gjatë... Të vogla që... Gjatë rrugës. Disa harë ka mendua ta la krejt. Moshatarët e mi kërkën të ushtria Jugoslave për të shku ushtarë. Ruaj shumë kujtimet mira nga jo pjesë. Me që jemi në sezonin dimror edhe bora ka mbuluar malet tona. Dëshira edhe motivi për me marë pjesë për në mësu skijimin është shumë i madhë. Po, fatmirësisht, kemi një infrastrukturë shumë të mirë. Skijimi është një eksperiencë, një pa adrenalinë. Nuk është sport i fështirë, është për kasë... Do me thonë asë martesë, asë është e fështirë, për që ta? Po, pra, nëse ja di. Nuk një njëre që nuk e do në lazanjë, do...